Kur thoni me respektimin e të drejtave të shqiptarve, konkretisht çfarë? Ku bazohet ushqetësim? Pra është përsa i përket gjuhës shqipe, apo në tërsi të drejtat e shqiptarve në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Tani, në letër janë të adresuara gjuha shqipe për përfaqësimi i drejtë adekuat si parimi cili buron nga marrëveshja e Ohrit dhe shkelja e legitimitetit. Megjithatë, në realitetin ton, apo ne që jetojmë në Maqedoninë e Veriut dhe që i ndjekim këto situata, shohim se çdo ditë më tepër, do me thënë, po përhapet ajo fryma që ka ekzistuar para marrëveshjes së Ohrit për të qeverisur në plotni me këtë vend Maqedonasit, dhe për t'i përjashtuar apo për t'i pasur shqiptarët vetëm sa për zbukurim apo sa për të thënë se në qeveri kemi edhe shqiptar. Kjo është më tepër, do me thënë argument për këtë është se edhe ky program qeveritar, i cili aktualisht po zbatohet dhe po jeton në Maqedoninë e Veriut, është një program, mund të them copy-paste i programit të partisë VMRO-DPMNE dhe asnjë shkronjë nga programi i koalicionit shqiptar Vlen nuk është arritur fatkeqësisht të futet në programin qeveritar. Gjë e cila tregon se ky vend po menaxhohet në mënyrë maqedone apo në gjuhë maqedone. Dhe duke pas parasysh se marrëveshja e Ohrit arriti që ti avansoi shumë çështje dhe të fus shumë elemente të cilat na bën që edhe ne të arrim një barazi në këtë shtet, pa tjetër se si parti serioze politike, e dalur nga UÇK-ja, si parti e cila ka meritat kryesore për marrëveshjen e Ohrit, ne nuk mund të qëndrojmë indiferent për zhbërjen e këtyre proceseve, as para qytetarve tanë, që ofshin ata votues të BDI-s apo Frontit Evropian, ose votues të Vlenit, po as para kryeministrit të Shqipërisë, kryeministrit të Kosovës dhe faktorit ndërkombëtar, sepse gjithmonë kemi bashkëvepruar në pajtim me politikat edhe të faktorit ndërkombëtar, dhe për këtë Bashkimi Demokratik për Integrim është i njohur jo vetëm brenda shtetit, por edhe në rajon dhe më gjerë. Dua të mbetemi pak tek gjua shqipe. Përse në këto momente është ky rrezik për zhbërjen e këtyre proceseve që derivojnë nga marrëveshja e Ohrit? Sa në rrezik është aktualisht gjua shqipe në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Atëherë, ligji për përdorimin e gjuhës shqipe është një ligj i cili është sjellur gjatë qeverisjes së Bashkimit Demokratik për Integrim me VMRO-n. Ka pasur disa iniciativa për të abroguar apo për të mos lejuar zbatimin e disa dispozitave të atij ligji, domethënë jo të ligjit në plotësi, në plotni. Megjithatë, tani ka disa kërkesa deri në gjykatën kushtetuese, po aq sa kam informacione, do të shqyrtohet njëra prej tyre, e cila do të atakon disa dispozita të atij ligji. Pyetja se pse tani gjendet momenti apo shfrytëzohet ky moment për të aktualizuar këto kërkesa, ndonëse të njëjtat janë parashtruar më herët në gjykatën kushtetuese, është thjesht ajo që e thash më parë. Tani po krijohet ndjesia, përshtypja, mundësia për të qeverisur maqedonisht dhe për të menaxhuar dhe për të sjellë vendimet të cilat janë në interes vetëm të komunitetit Maqedonas dhe për fat të keq jo në interes të komunitetit shqiptar. Gjua shqipe është pikë e dobët e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut dhe unë jam thellësisht e bindur se ne këtu do të kemi edhe për krahjen edhe të shqiptarëve për te kufive të Maqedonisë së Veriut,